Një prilli ka shënuar ditën e partë të punës në cilësin e kretarit bashkisë të shkodrës për Bars Pahin. Fituesin e zgjedhjeve të gjashtë marsit në nësiglën e koalicionit shtëpia e liris. Me gjithë se një mandat një vjeqar, Spahia premtoj të bëj më të mirën për Shkodrën, duke dhe në asaj vë e duhur. Deputeti Shkodrës Agron Qela, i cili ishte i vetmi që u bashkua ceremonisë së betimit nga të zgjedhurit në kuvondin e Shqipëris, e ka uruar Spahin në këtë dit të partë të punës, duke e garantuar sa i do tjetë një zëj fort në kuvënd për këtë qytet, si që ka bërë në dhe qëto mandat të tijin. Qela i fton e dhe kolegët e tjerë të të gjitha forcave politike që dhe përkrajnë spahin në sfidën për të shërbyrë shkodrës. Dita e parë në detyrën e kryetarit të Bashkisë Shkodrës së Zotit Bard Spahia më jep kënaqësinë të uroj punë të mbarë për Shkodrën dhe të gjithë qytetarët e kësaj bashkie në qytet dhe në njësit administrative. Besoj se qytetarët e Shkodrës në votimet e 6 Marsit, duke i besuar vullnetin e tyre Zotit Spahia, kanë bërë zgjedhjen e durr për të cilën ka nevojë Shkodra. Gjatë fjalës që mbajti në ceremoninë e betimit, ai usotua edhe një herë se do të ishte kryetari të gjithë qytetarëve të Bashkisë Shkodër, pavarësisht përkatësive të tyre partijake. Unë mendoj se kjo është shumë e rëndësishme pasi Shkodra por krye bashkja këtë tjil ka nevoj që të punojnë për të gjithë qytetarët, të shërbejnë atyre dhe forcojnë mirë kuptimin me styre. Kam besimin e plotë se Bartë Spahia do të justifikoj me sukses besimin e qytetarve të bashkis Shkodrë nga Velipoja dhe dërin në theth, da i si deputeti qarku të Shkodrës e siguroj për mbështetja në timet të plotë dhe të gjithan në kryerin e kësaj dëtyre. Me këtë ras fëtoj të gjithë deputetet të Shkodrës pavarësish forcave politike që përfasojnë që të bashkëpunojmë me Zotin Bartë Spahia dhe të përkrahim atë në sfidem për të shërbyrë Shkodrës dhe qytetarve të saj. Shkodra është dashnia jon, a jon atë do bashk që t'i shërbejmë, urime dhe faqe bardhë për të mirën e Shkodrës, kuretari të bashkisë Bardhë Spahia me besim dhe shpres, a gronë qela deputeti qarku të Shkodrës. Pa diskutim që e ceremonia e betimit të krye bashkja spahia, nuk ishte se si të mos nëzirte në pa faktin që të gjithë deputetet e shkodrës duke përjashtuar a gronë qelen, vendosan të bojkotonin këtë ceremoni. E bën atat partis demokratike, por edhe socialistët me gjise deklarojnë se duan shkodrën e përpichen të punojnë për të. Shëmbulli më i mirë i tyre dhe tishtë e të reshtueshin të gjithë kra njëri tjetrit në këtë ditë, për t'i dhën një mesaj të qartë edhe politikës në Tiran, se për te indasive për siglat dhe njërat, shkodra është mbi të gjitha për ata që duan t'jen zëri i qytetarve që i ka votuar ose jo, por i lidhë shkodra që është mbi të gjitha. Bojkoti tyre në një ceremonit të tilë, nuk i ka as pak hi e shkodrës dhe zhvidimeve të rëndësishme demokratike, qytetit të artit e kulturës.